Një person kam rritur I plagosur me zitin nga sajtë premte në spitalin në altë Shkodrës, kanë qenë bluzë dhe bardha, që a njoftuar policin, kjo e fundit. Njoftim të shpëndar për mediat bën medije se rrethorës 12.24, në sajnë operatijet policisë Shkodrë, kam rritur një telefonat nga spitalin në altë Shkodrës, së është paraqitur përëndim mjekësore dhe është jashtë rrezikut për jetën, shtetas I FO 27 vjeç, banues në fshatin Grudere. Ky shtetas në një rrogisë në afërsi të një lokali në lagjen Skënderbeg, në rrethana të paqarta, është plagosur me Armë Zjarri në shpatull, ndërkohë shërbimet e policisë kanë rrethuar zonën dhe vijnë kontrolli I saj. Grupi I hetimor vijnë veprimet për shërimin e rrethanë të këtij rasti, si dhe për identifikimin dhe arrestimin e autorit apo autorëve të tij.